Ja pra jam kthyer në studio dhe si që thash, po nis pjesën e partë e emisionit ADN, art, kam të ftuar, si që thash edhe pak më lart, mikun e emisionit ADN, mikun tim, një personalitet të njohur të jetës sonë kulturore, mjeshtrin e madh, zotin Gjani Ciko, i cili për hir të vërtetës duhet thënë, është shumë aktiv në këto kohë dhe unë uroj për energjinë që ka dhe për dëshirën për të qenë pranë nesh dhe për të na ndihmuar edhe ne në mënyrë që emisionet tona kur i kushtojnë kulturës të kenë profesionistë si ju. Mirë se erdhe profesor Gjani në emisionin. Faleminderit për ftesën. Edhe sigurisht rrethë televizioni shqiptar më informon se është edhe shtëpia time e hershme, kështu që këtu domethënë nuk vi asnjëherë si mik, po vi si njeri. Si njeri i shtëpisë. I shtëpisë. Unë në hyrjen që bëra të emisionit ADN, përmenda përveç ngjarjeve që ka të tjera të javës, përmendja edhe një ngjarje tjetër që mori jetë në sajt të iniciativës suaj. Ai ishte përkujtimi një figure që shumë veta nuk e njihni, nuk e kishin dëgjuar, shumë e njohin, por mendonin që pse nuk flitet për të. Ky është Ludovik Naraçi. Unë po a jap fjalën ju. Më flisni, çfarë është Ludovik Naraçi? Është një dëshirë e hershme time që profesor Naraçit unë t'i bëj një ringjallje, si thua, revival e patën quajtur, siç është në ju. Dhe për këtë zgjodha një ditë të shënuar, ditën e recitalit të ti të parë, koncertit të ti të parë në Tiranë, që simbolizon gjithashtu një nga koncertet e para, po kjo është afishja e koncertit, që ai bërin Tiranë në vitin 1923, pikrisht në datën 3 dhjetor, si që thot afishja, e vetë dhe pikrisht në këtë datë, ai e bërin ora 15, në ora 3, të drekës për arsye se në kinema nacional që faqeshin filma mbas dite dhe i dhan i krijuar pra, duhet të ndalemi se kjo nuk është një datë, nuk është një datë dosido. Jo. Pra, koncerti i parë për violin në Shqipëri është bërë nga Ludovik Naraçi në 3 dhjetor 1923. E 3. Po. Dhe ju zgjodhët... Më fal, 26. 26-ën, po pra, të do të vitim në 3 dhjetor 1926, pra të mendosh dhe ai erdhi nga Austria, ju do të tregoni si u organizua pastaj ky koncert. Tashi Naraçi ishte djalë i një familje shkodrane, me një familje që kishte njerëz me një nivel kulturor edhe gjithashtu dhe social në qytet. Do të thënë në vitet kur lindi ky në 1903-shin, 1902-shin ka lindur babajtimi Alcikon Korç dhe ky vjen një vit mbas zatinjes së tij. Dhe në atë kohë, Shkodra kishte filluar të ringjallesh, do më thënë një qik, për para shpallis pavarësisë, po sigurisht ishte influenca edhe e lidhjes Prizrenit, që kishte ngjallur qik muzikën, kishte filluar një rikthim në shtratin europian muzika, që po zhvillohesh në atë kohë. Dhe i rritur në këtë ambient, ku në 15-ën i ati ti ndrek, Naraçi ishte antar i Këshillit Bashkiak të Shkodrës në 15, në pas pavarësisë, pra i vlerësuar. Djali kishte shfaqur, ishte fëmija i tretë, po kishte shfaqur si duket prirje artistike dhe vendosën të çojnë në një shtet që këto kishin lidhje siç ishte Austria. Naraçi i vogël shkoi dhe studioi disa vjet atje, kryu arsimin dhe deri në vitin kur e mbaroi këtë, në vitin 30 mbaroi shkollën në Austri edhe në Prag me një profesor i cili Jaroslav Kocian, i cili ishte nga emrat e mëdhej në atë kohë, ishte koncertist, ishte njëri që bënte karrierë ndërkombëtare, po i jepte edhe mësim. Dhe përpara se ta mbaronte këtë, në vitin 26, siç thash, ky vendos të vinë në Shqipëri dhe t'i japi një koncert. Ishte malli për Shqipërinë, ishte për prindrit e tij, për ambientin dhe bashkë me profesorin e konservatorit të Vienës. Pa e ditur që ai do të hynte në histori kështu. Absolutisht. Ai mbase edhe e dinte gjendjen e Shqipërisë, nuk kishte një jetë artistike deri në këto nivele. Pa.
Me gjithë që duke menduar që në vitin 26 Shqipëria mbas pavarësis kishte edhe ca konsulata në qendrat kryesore dhe në Shkodër, dhe cilët me siguri sillen dhe ato njerëzit e tyre për një koncert. Po ky vendosi 6 vjet kishte Shqipëria që ishte normalizuar që nga Kongresi i Lushnjës. Pastaj mendojmë edhe vështirësitë e tjera që ndërkohë lufta e parë gjithë këto. Edhe kështu që Naraçi vendosi të kthehet në Shqipëri me një profesor Schaufer, pianist nga Konservatori i Vienës, probabilisht që ifte, dhe vin me ani nga Durrësi, sjellin edhe një piano me vete që mos kishin as një pengesë, dhe në Teatrin Nacional transportojnë edhe pianon me vështirësit që imaginohen atë kohë, dhe vendosin bëjnë koncert. Pak këtu ju lutem, regjia, kjo është nga aktiviteti që organizuat ju. Kjo është një këto janë violinistat që nderuan Naraçin në datën 30-tor, në 87 vjetorin e recitalit të tij të parë në Teatrin e Operës, në një bashkëpunim të përbashkët me Teatrin e Operës që na ka hapur dyert për disa kujtime, dhe falenderoj me këtë rast drejtoreshën. Dhe këtu janë një kompleks violinistash të ri të liceut artistik Shkolla, që ju e kujtoni me nostalgji sepse ju jeni pionieri i asaj orkestre së famshme të edhe të orkestrës, kur atëherë kishte më shumë numëroheshin 30 apo 40, po derisa keni arritur unë ne mbritëm më shumë, por ato që u bën stabil dhe më vonë u shtuan, po këta orkestra juaj 20 violinista virtuoz që kishte, të cilët filluan pastaj që lidhet me jetën e Naraçit. Po, edhe vjen Naraçi dhe jep koncert. Dhe vjen Naraçi për të bërë koncertin e parë në teatrin, siç tham atje. Naraçi kishte ardhur me një ambicie që të bënte një recital violinistik të mirëfillt. Këtu është në veshjen e tij më elegante. Do me thënë që të regon se sa i përkorët kishte ardhur Naraçi. Ju do të më lejoni, profesor Zhani, që unë të përmend pjesët që ka luajtur ai dhe që ju i riaktivizuat atë natë, që janë La Folia e Corellit, muzika baroke italiane, Sarasate nga Andaluza, Romanca Andaluze e Sarasates, një violinist virtuoz, Paganini Sonata 12. Paganini Sonata 12 e luajtur tek ne masivisht. Këto ishin si receta e të shkuarit. Beethoveni, pastaj Paganini, Brahms, edhe në fund fare pastaj është edhe një kujtim i Përqoriakova, dhe pastaj është një suvenir dhe Qoriakova. Ky ka qenë një mister për ta zbuluar çfarë është ky me këtë emrin Qoriakova, që në fakt mbas disa kërkimeve rezulton që tjetë një muzikëtar shkodrani e tyre grupeve populore ku zbavitesh dhe i ati ti, i cili emrin e kishte Shtjefën, po në shoqëri, ky njifesh si Qoriakova, kishte Nofk këtë. Ky luan të muzikë populore, por duke qënë të duke spikatur i pari talentin e Naraçit, ishte aji që i vuri violinën në supë Naraçit, aji që si thush i vuri dhe harku në dorë, thupër. Thupërin që i thoshte Naraçit. Naraçit. Edhe kështu që kishte këtë gjë, dhe Naraçi erdhi të bëjë një, domethënë, homazh këtij, nderim. Një nderim, suvenir që e quajti edhe në gjuhë franceze që të ishte një çik më i përkort. Këtu është Naraçi me nxënësat e tij të gjimnazit të Tiranës. Aha, okay, çka. Do të flasim pas se si erdhi. Po. Edhe kështu, u bë. Mbetemi tek koncerti, është shumë interesant ajo që keni treguar ju me këtë rast. Dihesh që Naraçi këtë koncert që si thosh lanam me artin e tij violinistik, me ato vlerësime që dhe më vonë do t'i merrte në Francë, domethënë që u konsiderua si një violinik des erstes ranges, i rangut të parë në diplomat që mori, dhe pastaj tek Otakar Shevçik, një mjeshtër i shkollës të Europës qendrore, i madh legjend me violinista nga më të mëdhejt, i cili e quajti me Gewalt Ger Technik, me një teknik të përbindshme. Po, më kam mbetur mendi kur. Po, edhe ne s'kemi dëgjuar një kualifikim të tillë. Të Naraçit. Dhe këto gjëra dieshin që ky është konsideruar virtuos, vërtet edhe ekziston në amzën e shkollës Shevçikut në titullin virtuos, por që ta kishte vlerësuar kaq lart. Veprat e tij janë vepra që kërkojnë teknikë të lartë, virtuozistike, tër violinistat më të mëdhej të shekullit të
19 dhe 20. Do të doja se kemi dhe argumentet të tjera. Do të doja dy gjërat më sqaronit të, që i sqaruat edhe ditë a i bukur për publikun. E para, do të vinë të vendimi ti për të praktisur violinën, kur të vim aty. Po të e dyta, janë disa nota atje. Po. Këto, që, ja po ta shikojmë edhe një herë. Shumë interesante një fotografie e Marubit. Po. Ajo është një foto e Marubit e bërë pikrisht në ato vite. Kjo është deklarata e Kocianit, që thot, ky zotnia thot, ja. Ja, mbaje pak këtu të lutem, mbaje regjia këtu pak. Po. Ky është në Raçi në ato vjet dhe, aty fotoja thot Marubi aty nalt, këtu ai ka vënë një pentagram, Lutovik Vogli, kishte edhe këtë emër në Raçi, e ka shkruar me dorën e tij. Këtu janë disa nota që me gjuhën teknike, violinistike, quhen doppio fragole. Do me thënë, ti shkel një gisht, dhe gishtin e katërve në një, po në tjetin tel, po në një pozicion tjetër. Do me thënë, kjo sita zemre, kjo tjetërve mi, ose fa, sa apedora. Dhe del një, me këtë një tingull shumë lartë, sikur është një pikolo në regjistin e si përmë shumë jo atje ku del tingull i violinës. Dhe atje në doppio, do me thënë, përsëri në telin re ose në telin mi, ti shkel një gisht tjetër që është i lirë, dhe në të të kohë bëndë një flageolet, pra doppio flageolet, ja sigurën dy flauta. Dy flauta, do më thënë, a i arin të prodhoj me një... Shumë e vështirë, shumë veta, nuk luajnë disa vepra virtuozistike, pikrisht për këtë dhënë. Kam dhe gjithë dhe koncertista, që këto vënde i kanë prerë, sepse s'kan dashu diskreditojnë. Në Raçi ka të reguar një sekret, sepse e përdorte shpesh këtë. Hajde këtu të them një sekret. I punonte me këto forma të stimulimit të nëzënësve të zëtë. Dhe kjo ishte një nga këto raste. Po, dhe vim të ashtite, do më thënë, gjatë luftës a i punoj në gjimnazin e Tiranës? Erdi në gjimnazin e Tiranës, filloj mësimet në Shqiprin gjimnazin e Tiranës. Ishte koha kur arsimi shqiptar, falë atyre që ndodhin në Elbasane, vendimeve, kongresi Lushin, se që në ta. Ato gjërat u zhvilluan shkollat e mesme gjithandej. Tirana, pikrisht në ato vit, hapi gjimnazin e saj, që ishte këtu, ku është sheshi kryesori Tiranës, që të shi po bëjnë disa që janë bërë ato kullat e mëdha, atje ka qenë gjimnazi Tiranës, një ndërtes atje. Dhe nëzënsat ishin nëzënsat i gjimnazit, a i zgjodhi më talentuarat, më të talentuarit, ndër të cilët Islam Petrella, që u bë dhe violinist të jetën e vetë, e ku di unë Guralumi gjithashtu, pastaj kishte edhe të tjerë, si Sandër Prosi, që studionte violin me këtë dhe këtë, si që ishte i talentuar më vonë si aktor, ishte edhe në këtë detim, po dhe të tjerë, Hilmi Bimbashi, një nga kimistët më të mirë që kanë bërë dhe koncerti me në Raçi, po ishte edhe Qemal Stafa. Edhe Qemal Stafa, heroj popullit. Qemal Stafa që ju gjithë mbaj mëndë në muze violinën e Qemali me të përgjakur. Pikrisht ishte violina e ti. Dhe të tjerë, një njëri që ka lutë një rol shumë të madh tek unë, një adhurusi në Raçit, njëri me spesor kulturore dhe social të madh, Skënder Gjylasani, i cili të gjitha manjerat në atë kohë ndikoj shumë të kun si mentor tim në formimin dhe kulturor. Po, tashi, vim të kënjë, me qënë se do të kemi dhe argumentet tjera, vim të kënjë vendim i të mërë shumë që mori, po t'im betëm i asaj që mori në Raçi. Ndodhi kjo gjë, ndodhi që kur ky bëri këte omajin në koncertin e parë, në 26 ndodhi kjo, në bas një suksesi, kur edhe sala, në bas omajit për Qoriakovën, u qua në këmbë edhe dorë trokiste me furit, themi kështu, dhe kur u qetsua, në rangun e parë, përveç njerëzve që kishin ardhur atje, amator, njerëz që kishin dhe formim muzikore, kulturore, në atë kohë kishte një nivel, Shqipëria kishte filluar, kishte dhe njerëz të administratës që mbase ishin, si thuash, të sjell aty dikush për ndonjë qëllim, dikush për ndonjë gjë tjetër, dhe njëri nga këta, në moment, i bërtet në Raçit, kur ishte me profesorin e vetë që koncerti kishte shkuar shumë mirë, dhe i bërtet dhe thotë, po filan valle, një valle, si thua shë, ta themi, ordinere. Ordinere, nuk do në... Jaze në gojë, do të aluash në aluj dhe atë, i thotë, me një mënyrë pa respekt, pa gjë. Në Raçi u të rëndit shumë. E quajti si kur, do me thënë, ishte një insult. Pa, pa, një fyërë e madhe. Një fyërë e madhe. Dhe, mori dhe profesorin, doli nga skena dhe shkëti e koteli ku
e kishte atje, atje vazhdoni ndrokitjet këy dhe pse një goditje. Edhe në vitet e tjera, unë mendoj që kur ka qenë, kur vinte fundi, se këto dhe krijohen këto manite e fyrëve dhe të një emocioni që do mdodhi, do mdodhi diçka. Dhe kjo ishte gjë që e vrau shumë shpirtisht. A e mbaroi shkollën, bëretje. Po ashtu si shef Çiku, e kishte ndërprer profesorit i tij, e kishte ndërprer karrierën në një moshë shumë të re për të dedikuar pedagogjisë dhe atë e ka bërë në një mënyrë, domethënë, siç thash, jashtëzakonshme. Edhe në Raqi vendosi që diku të bjeri, po në Shqipëri të merret vetëm me përgatitjen e talenteve të reja shqiptare, se mendoj që Shqipëris do i duhen për orkestra, do i duhen për zhvillimin e më vonshëm, që të gjithë këj brezi, këtyre nismëtarve të muzikës shqiptare, e kanë aplikuar. Dhe kështu, në Raqi, erdi këtu dhe kishte marrë vendimin që mos i bjeri violinës dhe asnjëherë. Me gjithë nxitjen, a ishte mik me babain tim, me artistat të tjerë të mdhej që kishin këto zonja që bënin jetë koncertore në Shqipëri, asnjëri nuk e tërhoqi dot që ai t'i bjerë ndonjëherë. Dhe në klasë i lirë, në Raqi i binte gjithmonë ashtu siç e kishte parë, me violinën të mbajtur në supë, pa e mbajtur me qafë që ta shëngonte tamam, me harkun e lirë, edhe demonstronte këto gjërat e veçanta, këto sekretet e tija. Mi dish, vetëm kaq, kaq, dhe ato me pak tigull, vetëm sa për treguar se si duhet lutur, si duhet ka për të demonstruar studentit. Sa për të, dhe kështu, dhe jo vetëm me ne, po edhe me në familjen e ti, këtë relacion pati me artin, edhe... Por pjesa e dytë pastaj jetës së tij, ajo që e pedagogjisë, pastaj dha rezultate shkëlqyra dhe violinistët. Ajo ishte pedagogu, si thua i parë, me krijimin e liceut artistik në 46-ën që edhe si rezultat dhe i shkollës që ishte hapur pranë Radio Tiranës. Se Radio Tirana është institucioni i parë që ka një rëndësi të madhe. Edhe ta shtiu kujtua dhe më erdhi mirë që nuk e filluan historinë në gusht, ose në këto si që ishte dikur moda, po e kapën që ditë e parë që nga interpretive. Dhe në Raqi u dedikua pedagogjisë, një numër shumë të madhë nxënës ka përgatitur, ishte dashamirës gjithmonë të ndalte në rrugë, me gjithë i kishte një autoritet shumë të madhë ndër ne, si që ishte ky brez. Unë kisha dhe ti matë edhe nuk konfidohesha shumë. Edhe në Raqi ishte një natyre tilë. Do më thënë, por... violinistë të tilë si Teddy Papavrami apo të Arben Spajinu? Ky ishte e britë, jo. Po të gjithë kanë marë, edhe kan në mos kanë marë direkt. Kanë marë për shumëll, si për mënde ti, ta zemë ne, Roberti ka qenë zënë si ti më i rëndësishëm, Papavrami, Papavrami, sepse ishte më përpara se tjerët edhe si moshë, se të gjithë në zënësët e liceut, por do që mësimet me atë dhe në mënyrë private, dhe kur vajti në Prag, është ajo letra që unë e kam përmendur dhe në artikull shumë e veçantë, që ai tek profesori i tij në konservatorin e Pragës, i shkrua një letër në Raqit, basi ka vajtur atje, ka dhe data në 15 korik, thot, të vitit 60, kur është viti që ka shkuar në Prag, dhe atje ka lutur koncertin Re Major të Tchaikovskit, që është koncerti i vetëm për violini Tchaikovskit, një vepër shumë impenjative nga ana violinistike, dhe ka lutur me një temp shumë të shpejt. Dhe profesori, ky ankohesh që e tregova dhe këtë, si thua, merakun tim e lutja shumë shpejt, dy herë më shpejt, dhe profesori më tha që shko, për këtë s'është merita time, merita është aty pedagogut shqiptar, profesorit shqiptar. Sepse... Dhe ky është një tregim shumë i sinqertë, atje duket veneracioni. E qartë, respekti për këtë. Unë për ta përmbyllur dhe e fundit që desha ta them atë fjalë se ti e përmende, realizimi një virtuozi shqiptar u desh 100 vjet nga ardhja e Raqit që Teddy Papavrami të lunte jo një 5 ose 5 kapriçe, po të 24 kapriçet e Paganinit ti regjistrojnë në CD zyrtare, jo si ti si që bëhen sot të përshpire dhe kështu, dhe ti luaj ma di dhe në publik 24 kapriqë dhe shumë gjëra tjera, që janë vërtet një ndërë në shkollës tonë. E violinës është... Dhe me thënë, kështu që kjo është një piknisje dhe është edhe një... Unë për ta përmbyllu kam bërë vetë një video,
po. Nga koncerti me dy violinistët Babe Bir. Po, Gzim Bulçari. Gzim Bulçari, edhe po. Tjetri. Edhe i Biri. Po. Do i lutesh a regjis, po. Ta dëgjoj. Ky është koncert maestri i Teatrit Operës aktual. Ngrihen çik zërin. E mbyllim pyetjen e parë apo çështjen e parë. Tashi do kalojmë në një çështje tjetër i dashur. Profesori miku im. Siç e dini her pas here në Shqipëri hapet një temë, ja mbajni këtu ju lutem pak. Hapet një temë që provokon debate, që është është kjo. Si duhet sillemi me traditën kulturore të krijuar në socializëm? Kryesisht debati fillon me filmat kryesisht, por nuk përfshin vetëm ato. Unë në pyetjen për ju e kam kështu, si duhet të sillemi me traditën e muzikës klasike të krijuar në socializëm? Ose për të bërë një panoramë pak më të gjerë, si u krijua tradita e muzikës klasike në Shqipëri? Po, në rastin do ta fillojmë tek kjo uverturë e vogël që doni ju si u krijua kjo traditë, duhet të kthehemi pikërisht në ngjarjet rëndësishme patriotike. Sepse në gjithë shtetet... Ti bëjmë një kalim të shpejt atyre. Po, të shpejt, me dy fjali vetëm. Në gjithë shtetet, edhe të mëdha të Europës, muzika klasike është zhvilluar si rezultat i ndikimeve të huaja, kryesisht atyre italiane. Italiane, sepse. Në të gjitha këto, që lindi opera që në periudën e rinascimentos, të rilindjes italiane. Dhe me këtë, por gjithashtu si vullnet i prisave, kryesisht o bretër, o perandor, o princë, gjithande që nga Pietri Madh i Rusis, që nga Frederiku i Bavaris, që të këtë tjerë në Francë, i Luigjive, edhe të ratyre bretër. Pra, i diktatorve të themi pra, që... Diktatorë apo jo, s'ka të bëj me diktaturën me dhunën. Me shtet, jo, me shtetet autoritare. Me autoritetet më të mëdha të shtetit. Më të lartë atyre vëndëve. Pa patronazhin e njerëzve të mëdhenj, në shtetin nuk zhvillohet një art që kërkon fonde. Deri edhe sultani kishte, e ka bërë Ataturku. Ai është babai i evropianizimit. Donizetin mos gaboj ka punuar në... Atje ai më shumë mori jo individet e kësaj natyre, po i organizoi sistemin shkollor dhe mori më të përparuarin që kishte në atë kohë në Europë. Mori Polin Demitin nga Zvicra, nga Holanda, nga këto shtetet bëre, krijoi atje me radhë instrumentet e gjitha ato. Tani, që të vinë tek pyetja tuaj. Tek ne përpara se 44-s, përpara 44-s, pati tentativa në flagën e këtyre ngjarjeve të rëndësishme. Edhe gjatë mbretërisë së Zogut, pa diskutim. Zogu ka merite madhe se dha bursa për studiuar. Për studiuar, po, pa tjetër. Një kohë që, dhe më thënë, se mundësit e këtyre të gjithë kanë gëzuar nga bursa e Zogut. Pati një vizion të tilë që, dhe më thënë, të bëjë. Por, është e vërtet që lindin me melodramat e pare në shkollë. Një nga kompozitori ishte Mikel Koliki, që bëri disa vepra skenike të vogla të cilat do. Që në momentin që Mikel Kolikin e arrestuan, atë në zësi ti Tonin Harapi, që kishte shkuar të ndiqte mësimet në mëngjes, shef që atje e bastisën zyrë, i morën dhomën e gjithçka dhe atë, atër kë u fut në dhomën kurind, ku bënin mësim që ishte pianoja, dhe shef partiturat e këtyre melodramave dhe i merr të gjitha me një akt qytetarie dhe guximi të jashtëzakonshëm në atë kohë patjetër. I mban 40 vjet asa shkoi punë dhe më në von tregoi që unë kam ato dhe ne i kemi ekzekutuar tek piramida në një koncert të radio televizionit për të parë kur Mikel Koliki ishte në ditët e fundit dhe ja çuam brenda natës edhe videon radio televizioni atje dhe ulët. Këto vepra dhe të tjera ishin sprovat, ishte shkruar dhe një opera, po sidoqoftë në mënyrë të organizuar u bë dhe vepra e parë operistike ose më mirë skenike ishte opereta Agimi e Kristokonos në Korç, disa vjet më përpara, pastaj në 58-ën erdhi opera Mrika me Lazar Silikin si libretist dhe Prenk Jakovën, që ishte kapelmaestri i Shkodrës, i muzikant edhe autodidakt dhe i shkolluar me vullnet të madh edhe dirigjent edhe tamam një figurë artistike, domethënë e veçantë.
Po kështu, pati shëmbuj të tjerë, erdhen me radhë, shumë vepra dhe gjithse repertorit ton operistik dhe i baletit përmban 20 vepra. Mund të vardoni regjia, që ti kaloni fotografi. Po, që keni kaloni, pas të një komentar. Ose flasim në përgjithësi për këtë. Ose për shëmbull, po, pati, si që thash, 26 opera dhe 18 balete. Të cilat, këto, kryesisht, filluan edhe në ato vitet që nga para viteve 60 dhe vazhduan pastaj njëherë intensivisht. Kjo është Cuca e Maleve. Po mund të vazhdoni regji. Një balet edhe po kjo është programi Cucës Maleve, një vepër e vitit 69-70. Më mirë, është pikërisht në kohën kur unë edhe mora detyrën e drejtorit artistik të Shikojte edhe këtë poster është shumë modern posteri, një realizim shumë modern. Bukur se me këtë, këj balet me këtë poster shkoj edhe në kin, edhe u çfaqja me një sukses të jashtëzakonshëm. Dhe veprat të tjera. Tani, që të vim të pyetja, u bën dhe shumë veprat të tjera. Mbas, po, kjo është një skenë e tyre. Po të shofim këtu, ta nisim këtu. Këtu kemi Albert Jankun me rolin e priftit, që luan në këtë balet, të këtë Cuca e Maleve, dhe fshatarët e tjerë që janë këtu. Dhe këy është i jati i Cucës që këy po i lutet që të bëj. Tani, këtu këy balet nuk ka të bëj kundër doktrinës së krishtere, ose katolicizmit si rrymë, si probleme brënda, si të thua shë, fes brënda doktrinës kristiane, në më thënë, i ke me dy gishta e bën kryshin, a me tre gishta, i ortodoks, apo i katolik, apo i protestant, s'ka të bëj me këtë fare. Ky ka të bëj me një fakt, që një qift i ri, që është Cuca me gjithë... Pra, libreti Cucës Maleve, thoni, ju është ngritur mbi një fabul të tilë. Një fabul në balet, dërsa drama... është tjetër histori. është tjetër gjë, sepse ka dhe hetusi, ka dhe gjatë tjera që, si thuashë, lidhen me regjimin. Kurse baleti s'ka të dëmikë. Është një vepër e shkruajtur në frymzimin e metodës realizmi social. Ishte dhe Agronalie që e morën subjektin, po që ishte njëri shumë i rafinuar, libreti koreografi. Nikola Zoraci, me mbështetjet madhe në muzikën popullore, ka shkruar një muzikë që është nga muzikët më të bukura koreografike, kërcyeshme dhe bukur. Është ka dhe një suite shumë bukur. Pra, Opera Amerika, çfarë ishte? Opera Amerika ishte jo, këtu, një... Fakt, të ndalemi këtu, prifti këtu, për shumë, se ju më keni bërë një, kur biseduam bashkë, më bëti një krasim shumë, po, të them. Ashtu si tek... Pastaj, a ishë problemi tjetër, por me qenë që e zesha të kaloj dhe Amerikën, këtu, prifti, si shash, nuk ka problemi me doktrinën, po ka me një farë gjelozie, pak edhe freudiste, po, mi disë qift... gocë të re, të bukur, dhe këtu është e krasimi për shumë të krasosh me katedralen e Parisit. Ne e pranojmë atje. Atje e pranojmë, a i bën shumë të tepër. Po, Quasimodo-ja. Dhe Quasimodo-ja që e shpëton dhe mardhënjit atje. Prifti ka një rol qëndror. Ka një rol, a i qëndror, Froloja. Froloja, po. Kurse këtu, të kjo, nuk merët me këtë arsye, merët me këtë që kjo është gjelos për shkollën, sepse kjo ka vënë syun Cucës. Pik, i pëlqen, ajo vajzë, ajo është si thua është, e fiksuar në basapje shkollës re, dhjetë rolin e shkollave, sidomos në zonat e veriut që kishtë një prapambetje, kishtë një... Dhe, këtu, dhe më thënë, kjo vepër, nuk ka probleme, si thua është, që është kundër fesë, nuk është kundër fesë. Sot ne që jeta e kishës tashmë, është e zhbiriluar, si thua, në gjitha drejtimet edhe vetë, Kisha edhe Vatikani edhe gjithë organizmat e saja po luftojnë për ta përqasur me jetën moderne për të, dhe korrigjuar shumë deviacione. Absolutisht. Dhe këtu, pra, kompozitorët, dhe të gjitha veprat e shkjo, pa marë si se në morëm këtë shëmull, kanë një tentativë për të kapur ngjarje të rëndësishme dhe për të trajtuar ato me atë që quhet në art eterna, me temat e përjetshme. Me termat... Temat e përjetshme, jo temat e përkoshme. Dhe kështu për shumë, po të marim ne baletin Lumi Vdekur, që quesh parastuis, s'ka të bëjt, titull të vindhe i vendi politikate, po përbajtja, e veprës Cezades,
edhe me libretin e Panajot Kanaçit edhe si pas romanit Lumit dhe Jakov Zotës. Ati nuk meret si që meret romani, që është një tablo e madhe epope për Mizeqen dhe për gjithë problemet e asaj periude. Nuk meret me ato, me marrëdhëniet e Beut, me Kozdynjani, me këto. Nuk meret me këto gjëra. Ai meret me një fakt. Regjimi sërb sulmonte Kosovën. Për ta marrë dhe dijen dyndjet e shqiptarëve që kanë ardhur dyrë në Shqipëri. Vinë sidomos atë periudhë, vinë të përndjekur nga serbët, vinë dhe ndalojnë në Mizeqe, një vend që ishte rruga më e kollajshme se sa ngjiteshin maleve dhe për të jetuar. Dhe mizeqarët i kuptojnë që këta janë kosovarë, përse kanë ardhur dhe i lirojnë majin e një kodre që ishte atje për të jetuar atje dhe vendosen atje. Kalojnë kohët, marrëdhënit këta jetonin atje, këta poshtë në Mizeqe, kishin jetën e tyre. Po ja që vjen përmbytje e Mizeqes. Vjen një përmbytje që e përmbyt fushat, i përmbyt, dhe të gjithë ta Mizeqarë ku dëshkonin që të shpëtonin nga përmbytja, gjithën majtë kodrës. Atje pran zjarit që i terte këta, që i terte, atje vështrimi i vitës me adilit, kryzohet me vitën më një moment. Dhe këtu del Shkëndia, ai Big Bandi që bashkon këta dy të ri. Pra kemi një themi Romeo Juliet, Romeo dhe Juliet shqiptare, dhe kemi kombëtare tonë. Dhe kjo nuk mundet ti të mos e pranosh këtë, sepse jo ka ndodhur, jo po s'ka ndodhur, ka qenë kështu se ai flet për këtë epokë, flet. Generali është i zhdekur, baleti, që ne ja hoqëm një titull që s'kishte të bëj fare, tokën pa poshtur, s'ka të bëj me kadaren fare. Kur thua generalit, i mendon generalin, dramën, luftën, personajin që ka arrur për të mbledhur resht në kockat e tyre, gjithë. Dhe në këtu u trajtua në formën më figurative, edhe larvat që dilnin nga ato vare që hapeshin, dhe gjithë shka që dhe i shiu që këtë dërbash, që ka imponuar kompozitorin të bëj një muzikë foviste, një që këtë egrë, pak muzika dhe, nuk mungojnë edhe momente lirike, po muzika meret me këtë ideal të tyre. Dhe çfarë bëm? Vet libreti i trajtuar nga Valerio Ferrari, një franco-italian që ka qenë disa janë në Shqipëri, ka bërë disa vepra, dhe Agronalia që ishte gjallë, është vërtet i veçantë, sepse aty në momentin e fundit, kur Nica vjen edhe i hedhë, kockat e generalit Zampa, kur vjeni, ajo bën gestin, por në atë moment, nga Sipër e kemi diskutuar këtu, bijen një tonelatë e gjysë me eshtra, pra janë bijen eshtrat e luftës, e martirizimit të popullit e kësa ngjarje. Pra ky trajtim mund të bëhet me shumë veprat e këne. Ka shumë veprat cilat kanë vera muzikore, kanë vera të qëndrushme, kur flasim për krijimtarinë klasike, simfonike, do më thëmë tonën, të krijuar në atë periudhë, qëfar kemi parasysh përveç baletit, operës, kemi parasysh edhe... Kemi, pa tjetër, edhe muzikën simfonike tonën, vepra, të cilat për fat të keq, ka një tendencë për një periudhë këto ulan, për vitet tëra, të ato eshin sikur, këto janë veprat lidhura vetëm me të kaluarën, edhe këto po ngjallin komunizmin, po t'i shofësht edhe është gjynaf që këto. Pse filmi ka diçka tjetër, filmi fikson në gjarit, fikson në zyrën, fikson marrëdhënie dhe kur është portreti aty si për njërën tjetër, dikush iritohet. Ndërsa këto vepra, veprat e luftës, për shumë është opera, ta zemne që ka titullin komisari, por titull edhe ndryshojnë si pas kohës. Për shembull, edhe veprat të mëdha, edhe të Verdit, unë balojnë maskare, ndryshojnë 2-3 erë, Don Carlos, e të Wagnerit, e të tjera vepra e ndryshuar. Shiko, unë jam marrë se është fusha e studimeve të mija letërsia realizmit socializmit, apo letërsia e sotme. Matsuca, për shembull. Si që quhet dhe edhe për kineman, për filmin, e për fatë keqë s'kemi sot studios apo kritik filmi, tanët që do të vini që ta përbalonin këtë debat. Unë ajsa kam mundur e kam jam marrë dhe mendimi im është ky. Tradita e krijuar në socializm, ashtu si edhe në vëndet e tjera të lindjes,
është një tradit e një kohë dhe një periudhe caktuar dhe është historia jonë, nuk është historia e, si të thuash, e të tjerëve që na imponuan ne. Pa. Duke qenë historia jonë, ajo njërë në radhë parë ka nevojë të tregohet, të rrëfehet, në mënyrë që ta dimë se si kemi qenë atë periudhë. Pa. Dhe aty ka një paradoks shumë të madh që nuk e shpjegon dot askush. Si ka mundësi që në këtë periudhë lindi shkrimtari më i madh të gjitha kohërave? Po. Ismail Kadare. Po. Kjo tregon që arti ka një pavarësi relative. Dhe përsa i takon raportit të artit me të vërtetën historike, dhe sot po bëhet një debat shumë i madh për filmin Napoleonit të Ridley Scottit. Po. Francezët nuk e pranojnë fare se tonë ka deformuar historinë e këtij personaliteti të madh. Dhe ka treguar një histori krejt tjetër. Për shumë, ka ngjarje aty të tilla që në film Napoleoni sulmon ka shkuar në Egjipt, por nuk ka gjuajtur piramideve siç ka bërë në film, më kupton. Pra, raporti me historinë apo raporti me të vërtetën nuk është thjesht vetëm një problem i realizmit socialist. Ti mund ajo evidentohet dhe shikohet shumë shpejt. Më fal. Po ja po marrim një vepër që s'ka të bëjë me realizmin socialist, për heroin ton Skënderbeun, që ishte opera Skënderbeu e Antonio Vivaldi. Për para kësaj është një vepër tjetër shumë e rëndësishme historisë muzikës që kemi fat në Shqiptarë, që kemi. E pa shpegushme bile, Così fan tutte e Mozartit, një ka veprat më sui generis të Mozartit, i cili i paraqit erojt e ti të maskuar, thot, da Ponteja, si Shqiptar, 1765, kur Shqiptarët nuk ekzistonin. Po e qartë, në sajtë si të pushimit, të... do me thënë, Mozart i e dinte dhe da Ponte dhe i bëri personaje. Vivaldi ka bërë subjektin Skënderbeu, që është i kësaj, i Salvit, një bashkëpunimi gjerë që kemi vënë edhe në skenë, i cili ka një gjithë madhe atje. Sepse nuk trajton direkt Skënderbeu në luftë, si që është opera e Prenkakovëzë më vonë. Po e ka vendosur në Edrene. Jo, s'ka të bëjmë Edrene fare, e ka vendosur në Kruj. Në Kruj, në kalan e Krojës, që i thotë, ajo Kruj, po Kruja. Tjetër, është ajo opera tjetër. Ajo është e franceze dhe ajo ka një histori pak më ndryshe, se ajo që zetin gojë. Kjo e ka kështu, që këtu Skënderbeu, duke shëtitur Donika në rrethinat e Krujës, ka dalë, kapet nga Sultan Murati dhe mbajt peng. Dhe duan të detyrojnë Skënderbeun që Skënderbeu të japi Krujën që të marri gruan. Do më thënë, është një histori krejt? Një gjithë tjetër. Atër Skënderbeu organizon gjithë tjetër dhe më të mençur. Rëmbimin e Asterjes vajzës Sultan Murati. Dhe këtu bëhet këmbimi, kishte hall se Skënderbeu e kishte. Fantazia, trillimi në artë. Kurse opera e rebel, edhe këti Frankëre Rebel 2, opera balet, shumë i vështirë nga ana se ka terminologjitë e se muzikore, dhe këte e kemi të gjurë në Shqipëri, ka ardhur një trupe posaçme që ka bërë një koncert me këta, ajo ka gjithë më të forë, se Skënderbeu paraqitet akoma në oborin e sultanit, por si unë kujtja ka vënë, Roksanës, po kush është Roksana? Roksana është vajza e carit Serbisë. Do me thënë, të ashtë duhet pranonim ne të vinim në skenë, në 12-100 vjetorin, e pavarësish, ose Skënderbeun me që i marin Donikën, apo Skënderbeun që është inamoruar me vajzat tje. Do me thënë, këto janë transformime që veprat pësojnë, dhe unë jam i bindur që ato që kanë vlera muzikore, si që përmënda disa, s'po themë, baletin tjetër të Fejmë Ibrahimit, Praga e 10, Gjergjele Salis, që futet thellë një periudhë më të lirë, një qik. Po dhe Amerika, hidrocentrali, nuk është propagandë partijake. Ato po në mbajnë akoma. E, si thua, është një ngjarje sociale, transformimit, emancipimit, shoqërisë. Po ka një figurë të një diversanti. Po, ka pasur. Ne të shqipon zjerim dhe kryengriti që janë bërë kundër ati regjimin. Ka pasur. Qërë ka atje? Atje ka një dashuri të pasur, e cila përpiqet të traskurohet nga këto zakonet prapanike, dijet edhe të që normale. Revolucioni feministë bëri diktaturë. Edhe nuk e prish, sepse prega, ka vënë edhe një këngë masa shëti në fundë. Sigurisht, ishte po mos harojmë që në atë kohë teatri Migjeni është ndërtuar enkas nga i pushtet për të shfaqur mrika, sepse në kinema Rozafa, apo si quesh atje, që s'kishte grop orkestre, Prenka
e ngriti këtë problem. Atëre, i dashur, Zhani, mendoj të kalim të pyetja e fundit. Po. Tashi po vinë festat e vitit të ri, Krishtlindjet, festa e vitit të ri, dhe kur vjen data 1 janar e vitit të ardhshëm, shqiptarët në orën 12 në Moskë bëjun. Po. Edhe më përpara, pak më përpara, janë mësuar të rrinë dhe të dëgjojnë zërin tuaj që komenton pikërish këtë koncert. Do me thënë, ju ini njëherë që u tentua t'ju zëvëndsoni një, me thënë, ishte një dështim shumë i madhë, po gjera që ndodhin. Ta që duhet të di, si është historia e koncertit të Vjenës në RTSH? Po, është vërtet një, si thuash, ka dy etapa. Se, më falë, e them këtë për të reshikuesin. Se e para që kini bërë ju, do me thënë, kur se sot sinjali mere drejt për drejt që atje e dëgjone edhe atë forë. Sigurisht, po. Por për para 90-s nuk ishte kështu, duhet a merje nga diku shtetet dhe merje ndoshta dhe pa i dëgjuar atë që komentonte. Po, është e vërtet. Shikoni, për erdhë parë u tentua në ato vitet e liberalizmit, vitet 70 deri ato 3 vjetë që ishin vitet jo të ndryshimeve, po të disa transformimeve të rëndësishme, u tentua që të transmetosh në përmjet antenës së Dajtit. Dhe në orën e caktuar, lidhesh me antenës si që lidheshin lajmet, si që lidhet gjëra tjera me rajnë që jepeshin, në atë ko të jepet dhe koncerti Vjenës dhe u dha për disa ko. Po, me ngjarjet që ndodhen në kohën e plenumit 4, ku vetë Enver Hoxha ju sul këti koncerti për shkak të popularitetit që kishte dhe tha, ky nuk është Danubi blu, po është Danubi i zi. I zi, po. Sepse proletariati po shtypet, kapitalizmi e bërë një interpretim politik. Pastaj dhe perandoria austro-hungareze dhe ju... Pastaj, nese, ky ishte një moment se po vetë djarit kishin evoluar, por një moment u përdore dhe kjo gjë. Më pas, në vitet 90, kur unë u propozova në atë kohë, në fillim propozoheshin nga kolektivi drejtusit dhe orkestra e radios, propozoj që unë të isha drejtori i redaksisë krijimtarisë dhe orkestrës dhe gjithë muzikës në RTSH dhe drejtori atërshëm kishte Sevedin Çela, njeri i kulturës edhe i transformimeve graduale dhe pa dëmtuar gjërat më të mira tonët, më thiri edhe një ditë, pasi kisha ardhur aty, më tha, shikoj Zhani, po afron, tha, vitiri, çmendim ke ata transmetojmë koncertin e Vjenës, sepse njerëzit e kanë pritur që dikur e shifnin njerë me kanoqe, njerë e shifnin ke Jugoslavi, prishe sinjali njeri ke italiani, ose ku di unë me varake, me gjitha këto format klandestine. Edhe unë sigurisht që e përkrava, se qëllimi tim kisha ardhur këtu, ishte të kishe mundësi të transformojnë shumë gjera në frymën e lirë të kohës. Dhe mirë po, ne nuk ishim antarë të EBU-s që mund të merë një programet atë gratis. S'kishim, a edhe sinjalet ishin të doble, nuk ishim asë një mardhënje me këto. Pra nda edhe nuk shkuam dhe në festivalin Europian atër. Europian, pa e djemë bajme. Se ishte kjo tentativa, sa do që interesua me, ishim gatë në paguajmë shumë atë mdhaja, por ishte e parakoshme. Atër, unë thash po, por në momentin, në basi e mora përsi, por u pendova, thash, si do të ja për këtë, unë zikur gjatë. Si është ajo, a prima vista? A prima vista. Me të parme, fjallë me një të parme. Një vezë që thyë dhe zdiqë, dhe zogu, apo e verë, dhe vezës nuk dhije që ka brënda. Unë ti do të qikojë, ta që do të mërë. Personi i parë që unë takova, ishte Juli Pepo, që ishte në drejtor, kishte shef akoma në radio televizion, edhe i thash, Juli, si do bëjmë për këtë. Tha ju dhe tha, Zhani mua më kemë nga prapa, më thuë e se që farë donë. Edhe në fakt shumë vite a i që më prisë të datë një këtu. Atëherë, unë përregatita për dy variante. Varianti parë ishte që në ato intervalet se ne këshim qarë strukturën, midis pjesve, unë me ato gjermanishtën time do t'i përkthenja ato titujt zakonisht. Por dhe nuk abiteshe, problemi ishte do ishte dirigenti që njofun, apo do ishte një fityre pa njohur. Dhe dyta, ishte dhe kjo, si do t'i mbush një intervalet, që njerë janë 2 minuta, njerë janë vetëm 30 sekonda, kur është, kur është, do më thështë do them. Atër bëra plan, që mbi bazën e atyre që kisha në shtëpi,
ti interesohen për biografinë e kompozitorëve, familje Strauss, të tjerëve që dinje që janë me atë tradit, jo Eduardi, jo të tjerë, jo këto Lanner, që bërin muzikën e Landlëve, edhe kompozitor të operetave ndryshme franceze, që, vieneze, që pregatita. Pastaj u pregatita për arkitekturën e salës, kush është arkitekti bazë, në gjvitë është krijuar, çfarë biografie ka vetëm ky Wiener Konzert Gesellschaft, që organizon të shoqata muzikore e Vienës, edhe ca dhënat e tjera që munda dhe për çdo moment thash po shkoj, po si me thënë Zoti më nxjerrë si lamet, sepse nuk e dinja çdo ndodhte. Dhe kështu me këto emocione, me këto dridhje. Ai që të shfaqi pari kush ishte? Këtu ishte, mbasi doli sinjali, i e bëusi ajo të aspetohesh atje, trak del me titra atje, e dirigjonte Herbert von Karajani. Ishte një figurë e njërë, një figurë që e dinja, ishte... dhe isha i sigur të paktën me këtë, dinja të thome dhe ca gjëra atje ku beteshin vëndet bosh, dhe pastaj manovrova me ato dijet e mija. Njerëzit e pëlqyen, edhe kështu vazhdoi kjo tradit. Që vazhdojnë, besoj që do të vazhdojnë gjërat. Më pas gjëja u thjeshtua për arsye se vinë programet të shti, por ato ndryshojnë në momentin e fundit. Moment, absolutisht ajo kërkon. Dhe ka një gjë. Nuk mund t'i tregosh shqiptarëve historinë e perandoreshës Sisi, që është e këtij bidemajerit, e këtij stili. Ti do kapësh thelbin e vlerë muzikore dhe çfarë është kap spektatori, pra gjithmonë ngelet ky aspekt. Për mendimin tim, që ju e realizoni në mënyrë të përkryer, është kjo, se ju e komentoni, ju komentoni atë që shikoni, ju nuk tregoni atë që dini ju, ose atë që mund ta kiletur, se s'ka vlerë, se unë duhet më komentosh të, është si një ndeshje, futbolli që luhet aty, dhe në qofë se komentatori nuk më tregon ndeshjen, të më tregoj formacionin, të më tregoj çfarë taktike përdor skuadra që unë ta shijoj atë, dhe ju këtë bën. Duhet të them, programi që vjen është një indikator i mirë, por ai, si të thuash, nuk përkthehet, po shqiprohet. Për mentalitetin e bëni në mënyrë të përkryer. Kjo e bën atë që të kemi një farë vlere. Dhe unë ju uroj edhe si vjetë, besoj edhe si vjetë do t'jeni aty më datën në një. Unë falenderoj shumë që ishe në ADN. Faleminderit shumë. Dhe të uroj për këto energji që ke, të uroj që të të shtohen energjitë. Të pak të mos paksohen, sa më gjatë. Të jemi të kënaqur me atë që duhet. Sa më gjatë, dhe unë ju presë për sërinë ADN. Kjo pra ishte pjesa e partë të ndëruar të leshikues, dhe tani do të kemi një lidhje Skype me mikun prapë të emisionit tonë, me profesor Gentian Zyberin nga Oslo e Norvegjisë. Atëre, sigleta demokracia dhe në lidhje Skype me profesorin nga Norvegjia.